Një furgon me disa turistë nga Shqipëria është përfshirë në një aksident të rënd rrugor në Katanie të Italisë. Sipas mediave italiane, aksidenti ndodhi pas ditën e sotme rreth orës 16, ndërsa ende nuk dihen shkaqet e sakta, por dyshohet se ka qenë një defekt në frena. 16 persona që ishin në furgon janë plagosur, ndërsa vetëm njëri prej tyre është transportuar me ambulancë në spital. Fatmirësisht asnjë nga turistët nuk është një gjendje të rënd. Në një reagim, Ministria për Punët e Jashtme bëri të ditur se është vënë në komunikim me ambasadën italiane dhe se të lënduarit kanë marrë ndihmën e nevojshme nga autoritetet. Përfaqësuesit e ambasadës dhe konsulatave po monitorojnë situatën dhe janë në kontakt të vazhdueshëm me palën italiane, ndërsa policia po kryen hetimet e nevojshme.